Nuk i them do të shqicave sa shesin, se ka merak se këta të rinjt, këta që sa po kanë filluar punën, demotivohen edhe thonë, bo, mërziten. Edhe sfida që kam është që nuk mund t'ja u tregoj dot rezultateve në grup kush është më i miri, kush është më i keq, sepse ata të mirët do krefen edhe do bëhen kështu, hej, shiko se ne jemi më të mirët, do i hypi vetja në qef, kurse këta më të këqijin do mërziten dhe do më lënë punën. Këtu nuk është çështja, unë e di shumë mirë që po t'ja u them të gjithëve atë numrat edhe shitjet, ato do kenë një garë me njëri tjetrin edhe do kenë një mundësi për të zhvilluar më shumë, këtë e kuptoj shumë mirë, po çështja është që biznesi im funksionon ndryshe dhe unë nuk mundet dot që t'ja u bëj këtë shitësa vetëm mi, sepse ata shitësa mendojnë në të tillë formë dhe aq munden që të rriten, nuk mund të zgjerohen dot më tej, nuk mund të rriten dot më tej. Sepse neve kemi një lloj biznesi i cili është 90% e suksesit ose 90% e peshës shitjeve e kanë, domethënë, e zënë shitësat. Edhe rëndësia që shitësat kanë në shitje është shumë herë më e madhe se sa në asnjë biznes tjetër. Prandaj unë nuk ja them dot të gjithë shitësave se sa shesin. Nuk dua që të krijoj hasmëri ose mbetje hatërmbetje apo të krijoj garë të pa barabarë, sepse normalisht i smuta vësh do të në krasim e të njëtë në tabelë, këti që ka 2 muaj që ka filluar, me atë që ka 6 muaj, apo një vit. Janë këto shicat e vjetër, yhë. Nëse dhe për ty është problem, pra ti ketë njëtë problem, edhe dëshiron që të gjesh një zgjidhje për këtë problem, atëherë na shkruaj, dhe bashkë do të diskutojmë për mënyrat se cilat janë ato të mundshmet për të arritur zgjidhjen e këtij problemi. Nëse ti këtë e ke një problem prioritar, e ke një problem i cili është shumë i rëndësishëm për ty, atëherë prenoto një takim.